të zgjidhim së bashku tre ushtrime me vargje. Kemi vargun e parë. Kufizën e parë të vargut nuk e kam të dhënë. Kam të dhënë kufizën e dytë dhe kufizën e tretë. Çfarë vini re kalimi nga kufiza e dytë në kufizën e tretë është bërë duke shtuar diçka. Pse? Sepse kufiza e tretë, 20, është më e madhe se 12 prej se 5. Pra këtë me qënë ka një varg rritës. Sa është kjo shtesa nga 12 prej se 5 në 20? Po bëj diferencen 20, heqim 12 prej se 5 dhe rezultatit do ju dalë 7 prej se 5. Pra, pas kam bledhur me 7 prej se 5. Po ashtu, për të kaluar nga kufiza e parë në 12 prej se 5, unë do mbledh 7 prej se 5. Sepse kjo është rregulla jonë. Atëherë, si gjej kufizën e parë, e gjej duke për operatorin e kundërt. Nga kufiza 12 prej se 5, do të heq 7 prej se 5. Le të bëj diferencën. Dhe rezultati të më dalë 5. Pra, kufiza e parë është numri 5. Tek shembulli i dytë. Kemi 12 presje 4 dhe 13 presje 6, përkatësisht kufiza e parë dhe kufiza e tretë e vargut tonë. Ne nuk kemi kufizën e dytë, kufizën e mesit. Kjo është një varg i cili më është përftuar në një mënyrë të tillë që kufizat pasardhëse janë më të mëdha se kufizat paraardhëse, dhe si i tillë më është varg rritës. Po shoh, kam të dhënë se ky varg përftohet duke shtuar një numër konstant, pra nga kalimi i kufizës paraardhëse në kufizën pasardhëse. Atëherë nga 12 prej se 4, për të kaluar te kjo kufizë këtu me pika, unë kam shtuar një numër D. Nga pikat, për të kaluar në 13 prej se 6, kam shtuar një numër D. Pra, kalimi nga 12 prej se 4 në 13 prej se 6, si është bërë? Duke shtuar 2 D. Pra, nëse unë bëj diferencën, 13 prej se 6, heqim 12 prej se 4, do të marrë një prej se 2. Dhe një prej se 2, në vetë vete me qënë ka 2 fishi i kësaj dës, dhe dëja vetë do të jetë një prej se 2, pjestu për 2, dëja vetë do më dalë 0 prej se 6. Pra, unë pas kam bledhur 0 prej se 6 këtu dhe marë numërin 13. Le ta bëj provën, 13 plus 0 prej se 6 shkoj tek kufiza që kam 13 prej se 6. Po shoh shembullin e tretë. Disa, kur e shohin në pamjen e parë, mund të thonë, mos valjam të pika të gabim se shohin fillimisht 20 prej se 5, për të bërë 22 do 1 prej se 5. Më pas 22 shi për të bërë 23 prej se 5 do 1 prej se 5. Dhe, mendje ju shkon që distanca është fikse dhe është nga 0 nga 1 prej se 5. Atëherë, unë ju them këto pika tu vlejnë dhe distanca nuk është fikse nga kalimi i kufizës paraardhëse në kufizën pasardhëse, por ky është një varg rritës. Atëherë, çfarë vini re? Nëse 20 prej se 5-s i mbledh 0 prej se 5, më shkon në 21. Nëse 21-shit i mbledh 1, më shkon në 22. Nëse 22-shit i mbledh 1 prej se 5, më shkon në 23 prej se 5. Nëse 23 prej se 5-s i mbledh, sa do t'i mbledh tani? Shihni mirë numrat të cilët i kam mbledhur. Për çdo çift kufizash kam shkuar duke shtuar 0 prej se 5. Mbledhi numrin që është mbledhur çifti të kufizave më përpara. Pra, ka qenë 0 prej se 5, tu i kam mbledhur 0 prej se 5 plus 0 prej se 5, pra 1. Këtu ka qenë 1, këtu i kam mbledhur 1 plus 0 prej se 5. Pra këto do t'i mbledh
1 presje 5, plus 0 presje 5, do të më lëdhë 2. Dhe këto, qëfar rezultati do të ke? Do të kemi 25 presje 5. Nëse do më kërkohaj edhe një hap më tutje, do të më lidhja 2 plus 0 presje 5, pra 2 presje 5. Dhe rezultati këto do më dilte 28.